Ungjilli i ditës. Edhe atë ditë si u ngrys u thot atyre: le të hidhemi përtej. Edhe nxënësit si lanë turmën e marrin siç ishte në lundër, dhe të tjera lundërza ishin bashkë me të. Edhe bëhet një stui e madhe ere, dhe valët binin brenda në lundër, kaq sa ajo tani po mbushej. Edhe ai ishte në anën e prapme të lundrës duke fjetur mbi nën kresë. Dhe e zgjojnë e i thonë: mësues, nuk do të dish se po humbasim? Edhe ai u ngrit e qortoi erën dhe i tha detit: pusho, zbutu. Të dashur më Krishtin dhe miq të Ungjillit, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Markut, kapitulli 4, vargu 35 deri në vargun 41. Vargu 35 thot: edhe atë ditë si u ngrys u thot atyre: le të hidhemi përtej. Dhe nxënësit si lanë turmën e marrin siç ishte në lundër, dhe të tjera lundërza ishin bashkë me të. Zoti Krisht ishte duke folur një turme, duke predikuar për mbretërinë e Perëndisë, dhe nëse lexojmë në vargjet më sipër, Zoti Krisht e përngjan mbretërinë e Perëndisë me farën e Sinapit, një nga farat më të vogla, por kur mbillet dhe mbin dhe rritet bëhet një shkure e madhe, tek ajo bëjnë fole zogjt e qiellit. Në një farë mënyrë Zoti Krisht ishte duke na treguar se besimi fillon si një gjë e vogël, por ajo rritet edhe zhvillohet dhe po ashtu dhe mbretëria e Perëndisë. Dhe mbasi kishte mbaruar predikimin e turmën dhe ishte duke u ngrysur, pra duke u errësuar, Zoti Krisht i urdhëron nxënësit të kalojnë në krahun tjetër të liçenit. Ata, siç dim, kishin profesion peshkimi, pra ishin peshkatarë dhe kishin lundrat e tyre, kishin udhëtuar shpesh në këtë liçen, dhe kështu hypën të gjithë në këtë lundër dhe të shoqëruar dhe nga lundërza të tjera që ishin njerëz që rrinin dhe dëgjonin fjalën e Zotit dhe e shoqëronin atë. Thuhet që lundrimi në fillim ishte i qetë, pra pas një problem, por vargu 37 na thot: edhe bëhet një stuje e madhe ere dhe valët bien brenda në lundër, kaq sa ajo tani po mbushej. Pra, krejt pa pritur shfaqet një stuje e madhe, e pazakont, e cila e vërtetson shumë udhëtimin, mund të them e bën të rrezikshëm, sepse valë të mëdha, të pazakonta, binin mbi lundër dhe ajo po mbushej me ujë dhe kështu rrezikoi të mbytej. Dhe ai ishte në anën e prapme të lundër, duke fjetur mbi nën kresë dhe e zgjojnë dhe i thonë: mësues, nuk do të dish se po humbasim? Zoti Krisht ishte duke fjetur në pjesën e prapme të lundrës. Në këtë varg Zoti Krisht na tregohet si Perëndi dhe njeri. Ne dim që ai është një person me dy natyra, hyjnore dhe njerëzore. Ai si Perëndi nuk flë, është i zgjuar, pra syri i tij shikon vazhdimisht të gjithë krijesën dhe përkujdeset për të, por si njeri ai duke marrë natyrën tonë njerëzore, natyrën tonë të rënë, fjeti, u qetësua.
Por shikojmë që nxënësit, mbasi pan këtë stui të madhe krejt papritur dhe këto valë të mëdha që po rrezikonin udhëtimin e tyre, e humbën të rrugën. Tham që ata ishin peshkatarë dhe si peshkatarë kishin përvojë në udhëtim. Por kjo stui kalonte të gjitha përvojat e tyre. Aq më tepër ata të trembur çuditeshin edhe për qetësinë e Zotit, për gjumin e tij, i cili nuk po prishej pavarësisht kësaj stuie kaq të madhe. Dhe shkojnë dhe e zgjojnë dhe me ankesë thonë, mësues, nuk do të di se po humbasim? Dhe vargu 39 thot, edhe ai u ngrit e qortoi erën dhe i tha detit, pusho, zbutu. Zoti Krisht u ngrit, dhe në momentin që u ngrit, ai qortoi erën dhe i tha detit, pusho, zbutu. Duket sikur ai qorton erën dhe urdhëron detin sikur ato të ishin gjëra me logjik. Por Zoti veproi në këtë mënyrë për t'u treguar apostujve se ai ka pushtet mbi elementet e natyrës, që ai i kishte krijuar dhe ai kontrollon. Dhe mund të themi se ai ishte dhe duke qortuar frymërat e liga, të cilat ishin shkaktar të kësaj ere dhe të këtij deti të trazuar. Dhe vargu 40 thot, edhe pushoi era dhe u bë bunac e madhe. Menjëherë mbasi Zoti Krisht qortoi erën dhe urdhëroi detin të pushoj, atëherë u bë një bunac e madhe, do thotë një gjë e qetë dhe pa zhurmë. Në pamje të parë duket sikur Zoti Krisht në gjumin e tij nuk dinte se çfarë po ndodhte rreth tij, dhe aq më tepër me nxënësit e tij. Por ne thamë që Zoti Jezu Krisht është një person me dy natyra, hyjnore dhe njerëzore. Patjetër si Perëndi që është i pafjetur, ai e dinte se çfarë po ndodh dhe si njëri thamë që ai ishte duke fjetur. Por kur ai u zgjua, tregoi natyrën e tij hyjnore dhe autoritetin që kishte mbi gjithë elementet e natyrës. Pastaj u tha atyre, pse jeni frikacak kështu? Si s'keni besim? Mbasi Zoti Krisht qortoi erën dhe urdhëroi detin të pushoj, të qetësoj, atëre kritikoi dhe qortoi nxënësit, duke ju thënë pse jeni frikacak. Nxënësit nuk duhet kishin frikë të tillë. Jo thjesht se ata ishin peshkatarë dhe kishin përvojë në udhëtimet e tyre në liçen, por ata nuk duhet kishin frikë se bashkë me ta ishte ai që është Zot edhe njeri. Dhe ata kishin parë shumë mrekulli dhe nuk duhet të trembeshin kur ai ishte bashkë me ata dhe në varkën e tyre. Si s'keni besim? Dhe ata u frikësuar me frikë të madhe dhe i thoshin njëri tjetrit, cil vallë është ky që edhe era dhe deti e dëgjojnë? Pra frika tani të nxënësit nuk është një frikë që vjen thjesht nga stuia dhe nga valët, por vjen ndaj personit të Zotit Krisht, ndaj misterit që e mbulon këtë person. Nxënësit, pavarësisht se kishin qëndruar me Zotin Krisht një kohë të gjatë, ata akoma nuk arrinin dot të kuptonin se kush ishte vërtet ai. Ata vërtet mund të kishin mendime të larta për atë, por akoma tek ata nuk ishte formuar bindja që vjen prej hirit të Shpirtit Shenjtë se ai është Perëndi dhe njeri. Si thotë apostulli Shën Pavli në një letër të tij, që askush nuk mund të thosë se Jezu Krishti është Zot vetëm me anë të Shpirtit të Shenjtë. Mund themi se nxënësit ishin ata që po mësoshin nga vetë Zoti Krisht dhe gradualisht ai po ju mësonte besimin e vërtet në atë që është Zot dhe njeri dhe shpëtimtar. Të dashur me Krishtin, kjo stui e papritur në det dhe kjo situatë e vështirë me nxënësit na ndodh edhe neve. Edhe ne njerëzit, e flas për besimtarët, duhet të kalojmë në krahun tjetër, pra nga kjo jetë e përkohshme në jetën e përjetshme. Mund themi që jeta e përkohshme me jetën e përjetshme ndahet nga një det i trazuar. Dhe kjo është jeta që kalojmë në këtë kohë dhe hapësirë, e cila në fillim mund të jetë e qetë, por krejt papritur tek ajo shfaqen këto trazira, këto era të frikshme dhe valë të rrezikshme, të cilat shpeshherë vijnë nga djalli i cili e vështirëson udhëtimin tonë në këtë jetë. Por ky udhëtim, pra për të kaluar nga jeta e përkohshme në jetën e përjetshme, nga kjo botë në qiell,
në mbretërinë e Zotit, neve e bëjmë duke hyrur në lundër. Dhe kjo lundër është ikona e kishës. Dhe në atë lundër gjendet Zoti, hylincja, apostujt dhe shenjtorët. Dhe neve jemi duke udhëtuar në këtë lundër. Prandaj, në qoftë se jemi brenda lundrës, pra brenda kishës, ne nuk duhet kemi frikë kur rreth nesh paraqiten të tilla vështirësi, sepse është e papërligjur kjo lloj frike, ashtu si nuk ishte e përligjur tek nxënësit, ku në atë lundër ishte vetë Zoti. Në qoftë se ne jemi brenda kishës, brenda mistereve të kishës, nuk duhet kemi frikë nga çdo vështirësi, fortunë dhe rrezik që mund na shfaqet, siç thash, i frymëzuar nga djalli, i cili është armiku i besimtarit dhe e vështirëson udhëtimin e tij për në krahun tjetër, pra për në jetën e përjetshme. Dhe patjetër që nëse neve do friksohemi, Zoti do të na qortoj, ashtu si qortoi edhe nxënësit e tij. Pse jeni frikacak? S'keni besim. Të dashur më Krishtin, është vetë Zoti që i lejon shpeshherë edhe këto vështirësi të na shfaqen krejt papritur. Zoti është një mësues i madh dhe i vetëm, dhe ai di për çfarë kemi nevojë. Prandaj, edhe neve duhet të pranojmë të gjitha këto vështirësi në këtë udhëtim, sepse këto janë për të mirën tonë. Ngasjet, prova dhe tundime dhe vështirësitë që vijnë jo nga dëshira e Zotit, por me lejen e Zotit, janë për të mirën tonë, që neve të ushtrohemi në besim dhe të ashtojmë besimin. Ja çfarë thot apostulli Shën Jakovi në letrën e tij. Konsideroni përgëzim të madh, vëllezërit e mi, kur bini në lloj-lloj ngasjesh, duke ditur se prova e besimit tuaj punon durim, edhe durimi le të ketë veprim të përsosur, që të jeni të përsosur e të tërë pa të met në asgjë. Po të njëjtën gjë na thot edhe apostulli Shën Pavli në letrën drejtuar Romakëve. Edhe jo vetëm kjo, por dhe mburemi për shtrëngimet, duke ditur se shtrëngimi sjell durim, dhe durimi provë dhe prova shpresë. Dhe shpresa nuk të përon, sepse dashuria e Perëndis është derdhur në zemrat tona me anë të Shpirtit Shenjtë që na është dhënë. Prandaj, të dashur më Krishtin, patjetër që udhëtimi ynë për mbretërinë e qeve nuk do të jetë gjithmonë i qetë, do të jetë dhe i trazuar, por Zoti është me ne. Në qoftë se ne jemi në lundrën e Zotit, në kishën e Zotit, në kishën apostolike, nuk duhet kemi frikë. Dhe ashtu si nxënësit të cilët mendonin se Zoti po flinte dhe ishte indiferent ndaj situatës të tyre të vështirë, kjo gjë na ndodh edhe neve. Edhe ne kur jemi në këto vështirësi, mendojmë sikur Zoti po flë, Zoti nuk po i shikon çfarë ne po vuajmë. Edhe neve në një farë mënyre shqetësohemi dhe shkojmë dhe i themi: Zot, nuk po shqetësohesh, Zot nuk e shikon se rrezikojmë të mbytem ose të mbytemi. Por Zoti është aty. Ai është i pafjetur, se është Perëndi edhe njeri, dhe patjetër neve do ta zgjojmë Zotin nëpërmjet lutjes tonë. Dhe kjo lutje do të jetë me besim. Dhe kur ne do ta zgjojmë Zotin me anë të lutjes sonë me besim, Zoti do të ngrihet dhe në çast do të qortoj erat, do të urdhroj detin e trazuar dhe do bëhet një bunac e qetë. Dëgjuat komentin e Ungjillit.